Doni të kujdeseni për trupin tuaj në shtëpi? Është Dori këtu që si gjithmonë, ajo sjell ofertat më të mira që ju gjatë këtyre 15 minutave të rrëmbeni telefonin dhe të përfitoni. A kam të drejtë Dori? Patjetër që ke, dhe un kam nisur të përfitoj nga minutat dhe kam nisur të ushtrohem. Katerina, mirëmëngjes. Është shumë bukur të jem këtu me ty, si gjithmonë, je shumë e dashur dhe mikpritës. Faleminderit, faleminderit. Po ti na zbukuron neve studio, normale që të duam këtu. Është vërtet një kënaqësi të jemi këtu. Do më lodhesh ti mua kështu si e ke nisur sot? Të duket sikur po lodhe, me kam nisur ka qetë, po flasë. Shumë rehat, po i bën këto ushtrimet. Sepse vërtet rehatia është sekreti i këti produkti. Sot rikthejmë për ju Vita Rider, një produkt kaq të dashur, i cili ju ka shoqëruar për ditë e ditë të tëra, për kryesisht moshat e treta të cilët dëshirojnë të ushtrohen, dëshirojnë të mbajnë trupin në formë, dëshirojnë të mos kenë dhimbje kockash, por e kanë pak të vështirë ndjekjen e rutinës së ecjes. Gjithmonë doktorët këshillojnë një ecje për 20 apo 30 minuta në ditë, po jam shumë e sigurt që prindrit tan maksimumi 5 minuta mund të lëvizin, shkojnë deri poshtë dyqani e pastaj ngjiten lart, thon, jo sot se ishte kohë me shi, nesër ishte kohë me diell. Justifikim kur nuk ke mundësi, nuk ke atë durimin për të ecur, por që në fakt duhet. E vërtet, dhe ne për të rikthyer këtë ecje Katerina, un po ndaloj për ta shpjeguar, ne rikthejmë këtë produkt i cili quhet Vita Rider dhe siç quhet edhe vet nga emri, ju rikthen jetën dhe aktivitetin në jetën tuaj. Që do të thot, bëjmë një thirrje për të gjithë ata që po na ndjekin. Nëse jeni në moshën e tretë, nëse keni probleme me aktivitetin, me mungesën e aktivitetit në jetën tuaj, me mungesën e ecjes, nëse shikoni që keni shtuar shumë peshë apo ju dhëmbin kockat, pse jo mund të keni edhe probleme me sistemin kardiovaskular. Si pasojë ecjes, qëndroni me ne, sepse kemi një super prezantim të gjithë pajisjes dhe një super ofertë që është më rëndësishmja. Mendoj që ta prezantojmë se si funksionon kjo pajisje për të kuptuar edhe rëndësinë e përdorimit të saj, pastaj edhe çmimin duhet na e thuash patjetër. Madje Katerina, un po them ta nisim direkt me çmimin. Shumë mirë. Sepse sot e kemi me ulje dhe të gjithë ndjekësit jam shumë e sigurt që ata që ende nuk e kanë përfituar do të jenë me fat ditën e sotme, sepse Vita Rider nga çmimi më parshëm 9990 lekë, në këtë moment ju e përfitoni për vetëm 7990 lekë. Është një dhuratë fantastike që mund t'ja bëjmë vetes tonë, që do thotë edhe për të rinjt, Katerina, për të gjithë ata që kanë mungesë aktiviteti, që ndrojnë ulur gjatë në zyrë, apo që ndrojnë në këmbë gjatë me një punë të lodhshme, dhe kur shkojnë në shtëpi nuk kanë kohë të bëjnë atë ecjen e detyrueshme e cila është jetë dhe shëndet në trupin tonë. Pra, është edhe për të rinj, por kryesisht është për moshat e treta. Është shumë e vështirë të bindësh gjyshen apo mamin, ti thuash dil tani ec gjysmore. Kështu që mos u lodhni më, por merrni këtë pajisje, dhurojani dhe riktheni jetën dhe aktivitetin në jetën e tyre. Ja rikujtoj, nga 9990 lekë ky produkt fantastik, i cili është si një mekanizëm që funksionon si për trupin tuaj në pjesën e këmbëve, por edhe për pjesën e krave, sepse ushtroheni në mënyrë të dyfishtë në të njëjtën kohë, tani e fitoni për vetëm 7990 lek. E mos u shqetësoni për transportin, sepse si gjithmonë është falas dhe dhurat nga BCTV. Është e domosdoshme të mendosh në fakt edhe ne të rinjt, bëre mirë që e ceke, kemi nevojë për aktivitet, duke parë se sa ja kemi thjeshtuar punët vetes, duke mbaruar me profesionin, marri makinën, shkojmë në shtëpi, thuajse fare lëvizje, fare ecje, muskujt në gjumë totalisht. Ja në gjumë totalisht dhe ne nuk e dim se çfarë probleme do të na sjellin pas disa viteve, por mendojmë se kur do të jemi gjithmonë kështu energjik, ndaj le të mendojmë seriozisht Katerina e le të fillojmë të punojmë me trupin ton, që do të thotë, nëse nuk kemi mundësi të ndjekim një palestër apo nëse nuk e shikojmë të nevojshme që duam të dobësohemi, thjesht na dhëmbin kyçet, na dhëmbin kockat dhe ndjehemi pak të rënduar kur zgjohemi në mëngjes, kjo do të tregojë që na mungon aktiviteti. Le të rikthejmë aktivitetin në trupin ton. Unë rikujtoj edhe një herë ky produkt jo më kot quhet Vita Rider, sepse të ecësh do të thotë jetë. Ecja na ndikon në mënyrë të menjëhershme në oksigjenin që fusim në trup, na ndihmon në kaloritë që djegim dhe patjetër në sistemin kockor. Ju rikujtoj edhe një herë ofertën e tani do të ndalemi për të shpjeguar me detaje hol se çfarë do të gjeni në këtë pajisje dhe se si përdoret. Vazhdoni telefonatat nga 9990 lekë vetëm tani në këto minuta. Ju e përfitoni për 7990 lekë. Transporti totalisht falas kudo në Shqipëri që ju ndodheni. Ta shohim atëherë se si funksionon.
Patjetër, un po e afroj dhe pranë vetes, siç mund ta shikojmë, është një pajisje tepër elegante dhe e bukura është Katerina që mund të paloset dhe mund ta vendosim ku ne të dëshirojmë. Në çdo vend atëherë. Absolutisht, kështu që nuk kam atë justifikimin, na duhet një pajisje poshtë e madhe, s'kam ku ta vendos, do shndrohet në varg të rrobash. Kështu që tani kjo pajisje mund të paloset dhe ne e vendosim direkt poshtë krevatit. Pika e dytë tepër e fortë është se ju ushtroheni njëkohësisht si në pjesën e duarve dhe në pjesën e këmbëve. Në këtë moment un po ju tregoj lëvizjen e duarve. Pjesa e sipërme ka motorin rrotullues i cili ju ndihmon për të ndryshuar vështirësinë e lëvizjes, që do të thotë, në javët e para ju e nisni me një lëvizje jashtë. Shikoni sa e thjeshtë është, sepse un e lirova pak motorin kontrollues në pjesën e sipërme. Por nëse un e forcoj, pra e ngushtoj, do ta shikoni dhe ju vetë që lëvizja bëhet më e fortë dhe më e vështirë. Niseni në javën e parë me nivelin e lehtë e më pas gradualisht e forcojmë. Duke i shtrënguar më shumë duart, patjetër që djersi më shumë, humbi më shumë kalori, djegi më shumë mas djemore, pra më shumë benefite në trupin ton. Le të kalojmë tani në pjesën e poshtme. Pjesa e poshtme është e për interesante sepse ju mund ta spostoni dhe mund ta lëvizni sipas formës së trupit tuaj, që do thotë është kjo pajisje që përshtatet me ju, me gjatësinë e trupit tuaj, vetëm me një kusht që t'ju dhuroj rehati. Siç mund ta shikoni, mund ta përdorni në rehatin e divanit, në rehatin e koltukut tuaj, le të jenë ditët me diell të fortë apo me shi të fortë apo edhe stuhi. Mungesa e aktivitetit nuk do të jetë më pjesë e ditës tuaj, do të keni aktivitet çdo ditë pavarësisht kohës apo motit. Le të kalojmë te pjesa fundore që është edhe kryesore, duhet thënë, është pjesa e vendosjes së këmbëve. Un po e vendos, kemi pedale në pjesën e poshtme. Dhe shikojeni. Tani un ndërkohë që po stërvis edhe duart, lëviz edhe këmbët. Që do të thot, aktivitet i dyfisht në trupin tim, në duar dhe në këmbë, i kombinuar. Kjo lëvizje kombinuar sjell benefite, kjo lëvizje kombinuar më ndihmon të djersi, më ndihmon të humb kalori, që do të thot, në radhë të parë Vita Rider ju ndihmon për të humbur peshë, ku ka më mirë se sa të lëvizësh dyfisht në të njëjtën kohë. Është dyfisht dhe sforcimi. Duke ndenjur, duke parë televizor, mund ta praktikosh dhe të vësh në lëvizje trupin, kjo është e rëndësishmja. Mendoj se kjo pajisje këtë bën më së shumti, pra të vënë lëvizje të gjithë muskujt e trupit që ato të mos harrojnë të punojnë. Patjetër. Por të jenë aktive dhe të jemi të gjallë, të ndihemi të gjallë. Të ndihemi me jetë. Shumë shumë e rëndësishme kjo pjesë, momenti që ne e lëm trupin pa aktivitet fizik. Duke sikur nuk punon mirë as mendja, fillon edhe përgjumesh si natyrë. Janë të lidhura të gjitha, u ndaj thash që duke ecur ne rikthejmë aktivitetin dhe jetën në trupin ton. Nuk është thjesht një ecje që të ndihmon të dobësohesh, është një ecje, është një aktivitet, është një lëvizje, sepse pikërisht ecjen imiton ky produkt, i cili ju ndihmon edhe për të menduar më mirë, edhe për të qenë më pozitiv, sepse kur kemi shëndetin mirë, patjetër që gjithçka duket sikur shkon në vaj. Ja u rikujtoj edhe një herë, oferta është fantastike dhe ajo shkon vaj sot. Kështu që le të vazhdojnë telefonatat, sepse në këto momente nga 9.990 lek, ju këtë produkt e përfitoni për vetëm 7.990 lek. Ja kështu rehatshëm, pra. Si në shtëpi, në divan, në koltuk, apo edhe në krevatin tuaj, nuk ju mungon asgjë. Mjafton që 20 minuta në ditë të bëni këto ushtrime, që do të thotë lëvizni edhe duart edhe këmbët njëkohësisht, avash avash, ose edhe më shpejt nëse e ndjeni që ja keni marrë dorën dhe ndjeni më gati për të përballuar nivelet e vështira, dhe në tërkohë do të shikoni se si filloni të djersini dhe të ndihmoni kockat. Unë tani, Katerina, dua të ndalem te tre grupet, të cilët i bën shumë mirë kjo pajisje dhe i rikthen vërtet jetë në trupin e tyre. Në radh të parë janë grupet të cilët vuajnë nga shtimi i peshës, nga obeziteti apo nga ata persona që dëshirojnë të humbin 4 deri në 6 kg për një muaj. Mjafton ky aktivitet, lëvizni njëkohësisht duar dhe këmbë e do të shikoni se humbja e peshës nuk do të jetë më një ëndër e largët. Grupi i dytë që i bën shumë mirë ky produkt dhe ne kemi marrë shumë falënderime, duke parë edhe dëshmitarët që kemi prezantuar për ju edhe herët e kaluara, kemi pasur një zotëri dhe një zonjë në këtë studio, të cilët e kanë përdorur këtë pajisje dhe kanë dhënë me ne benefitet e tyre. Pra grupi i dytë është pikërisht grupi i personave që vuajnë nga kockat. Nëse vuani nga artriti, nga osteoartriti apo nga reumatizma dhe ndiheni të lodhur kur zgjoheni, ato nyjet dhe kyçet janë gjithmonë me dhimbje, përthyerja është e vështirë, përkulja është gati-gati e pamundur, ka ardhur momenti që me pak aktivitet të aktivizojmë kockat tona për ta lehtësuar lëvizjen. Kalojmë te grupi i tretë që është shumë e rëndësishëm për personat që vuajnë nga
problemet kardiovaskulare. Të lëvizësh do thotë të përmirësosh sistemin e qarkullimit të gjakut, që do thotë një sistem kardiovaskular i përmirësuar. Pra, nëse dëshironi të humni peshë, nëse dëshironi të përmirësoni gjendjen e kockave tuaja dhe të nyjeve, apo nëse dëshironi të përmirësoni sistemin kardiovaskular dhe jeni në moshën e tretë, ka ardhur momenti dhe në një pajisje të vetme ju zgjidhni tre probleme të ndryshme. Për vetëm 7.990 lekë përfitoni në këto momente. Blieni për veten tuaj, po edhe nëse po na shikojnë fëmijët e tyre, ku ka më bukur se sa të dhurosh jetë. Mendoni për të dashurit tuaj sepse ka ardhur momenti t'i çoni në shtëpi një dhuratë, një produkt kaq të vogël dhe kaq fin, i cili do t'i rikthej aktivitetin e ku ka më mirë se sa të shikojmë të dashurit tan plot gjallëri, e buzëqeshje dhe shëndet të plot. Ashtu është. Ndaj përfitoni, shfrytëzoni këtë hapësirë për të bërë blerjet tuaja, çmimin edhe një herë tjetër 7.990 lekë. Me transport total është falas dhe ka edhe një surprizë, e si gjithmonë ne surprizat i zbulojmë në fund, Katerina, sepse unë dua të ndalem tek një detaj në pjesën fundore të Vita Rider. Është pikërisht ekrani që do të shikojmë edhe në pamje në këto momente. Ky ekran na ndihmon për të përllogaritur kaloritë dhe minutat që jemi stërvitur. Që do të thotë, pasi kemi mbaruar ushtrimet tona, unë ja u rikujtoj, mjafton 20 deri në 25 minuta në ditë me Vita Rider, e ju do të llogarisni kaloritë që keni djegur pikërisht në këtë pjesë, në këtë ekran. Mos harroni, mund ta përthyeni fal mekanizmave që ka mekanizëm i cili shtrëngon pjesën e duarve që unë e thar dhe pak më parë për të ndryshuar nivelin e lëvizjes. Të njëjtin mekanizëm që shtrëngon pjesën e duarve do ta gjeni edhe në pedalet e këmbëve. Ky mekanizëm që ndodhet në pjesën fundore të këmbëve do t'ju ndihmojë për ta lehtësuar ushtrimin apo për ta vështirësuar. Siç mund ta shikoni, pedalet tani lëvizin më lehtë, nëse unë e shtrëngoj do të jenë pak më të forta. Ja, siç mund ta shikoni, janë më të forta. Patjetër, është plot mekanizma. Gjithashtu është mekanizmi në këtë pjesë që e përshtat sipas gjerësisë së trupit tuaj, që do të thotë kjo pjesë mund të spostohet dhe të tërhiqet mbrapa. Pra Vita Rider përshtatet kjo pajisje me ju, jo ju me pajisjen. Ajo përshtatet sipas formës trupit, sipas gjatësisë së trupit apo sipas mënyrës se si ne do të ushtrohemi. E mos të harrojmë dy pikat surprizë që thash për në fund, që është e para ekrani LED që i ndihmon të gjithë ndjekësit për të përllogaritur kaloritë dhe minutat që ju jeni stërvitur. Mos harrojmë dhe masazhatorin që është në pjesën fundore, i cili nuk ndihmon vetëm për masazh, por siç po shikoni edhe në pamje, është i vendosur këtu për t'ju ndihmuar për të relaksuar shputat tuaja, por edhe për refleksologjinë, që do të thotë në momentin që ne masazhojmë shputën, ndikojmë në mënyrë të menjëhershme në përmirësimin e organeve të ndryshme dhe mënyrën se si ato funksionojnë. E thën kjo jo nga unë, po nga mjekët e nga shkencëtarët aziatik, të cilët e besojnë vërtet këtë gjë. Është vërtet sepse thuhet që në pjesët e shputës ka një lidhje me organ. Tani, ne nuk mund të shpjegojmë fjalë për fjalë, se nuk jemi as fizioterapist, por ka një lidhje vërtet, pra mjafton masazhimi i shputës së këmbës për të qetësuar ndoshta edhe dhimbjen e kokës. Patjetër, shumë e vërtet, ka pika të cilat përgjigjen pikërisht për organe të ndryshme, për shembull pika e thëmbrës përgjigjet për mushkërinë. Këtë ndava ja një kuriozitet. Një kuriozitet, por për të tjera patjetër që gjeni brenda në paketim të shpjeguara hollësisht. Mos e harroni, kaq rehatshëm, duke qëndruar në rehatin e divanit tuaj, të koltukut tuaj apo kudo që ndodheni në karrigen tuaj të preferuar, në çdo lloj dite, qoftë ajo një ditë me shi apo ditë me diell dhe ju përtoni të lëvizni e të dilin nga shtëpia, mos keni merak sepse BCTV me Vita Rider ja u rikthen aktivitetin në jetën tuaj aty në shtëpinë tuaj. Kjo pajisje e vogël e cila kushtonte sot në ofertë nga 9.990 lekë për vetëm 7.990 lekë me transport totalisht të mbuluar nga BCTV. Urojmë shumë që ta kenë shfrytëzuar të gjithë teleshikuesit tan këtë hapësirë për të bërë blerjen e tyre, për ta përfituar këtë super pajisje në një çmim ofertë. Kështu që faleminderit Dori për të gjithë përshkrimin e detajuar që na bëre. Jam e sigurt që do të jenë gati ta kenë kuptuar në fakt rëndësinë e përdorimit të Vita Rider. Ishte kënaqësi dhe për mua. Shumë faleminderit.